Të nderuar shikuese, mirë mbrëma, përsëri sonte jemi së bashku në emisionin Fokus. Kemi mjaft gjëra për të diskutuar. Normalisht tema për sonte janë zgjedhjet parlamentare, të cilat dje u mbajtën në Maltëzi. Rezultati të cilën ndoshta në përfundim mund të mos jetë edhe aq surprizues, por ka disa elemente që vlen të përmendet dhe të cilët ndoshta për disa nuk kanë qenë të pritura. Normalisht së pari shkojmë me një hapësirë publicitare, pastaj rikthehemi për të diskutuar për këtë temë. Dje në Maltëzi u mbajtën zgjedhjet parlamentare. Dhe, me thënë të drejten, deri në vitin 2020, të gjithë prisnin që në fund të, kur të bëhe shpallë e rezultateve, vetëm të jetë qartë se kush do të ishin partit që do të pi bashkan gjiteshin partisë demokratike e socialistëve për të formuar qeveri. Nga vitin 2020, situata është mjaftë ndryshë. Dhe rezultati zgjedhjeve parlamentare është ndoshta një përfundim i një rrugë i nisur që në zgjedhjet lokale, që filluan pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2020, ishin një herë të zgjedhjet e një kshiqit, pastaj Mojkovacit, pastaj qyteteve të tjera, pastaj ato të vitit të kaluara në tetor, ku ishin në shumicën e komuneve në Maltëzi, të cilat paralajmëruan atë që ndodhi ditën e djeshme. Por, duhet, kur flasim për ditën e djeshme, kemi edhe disa aspekte të tjera që duhen diskutuar, e një prej tyre është pjesëmarrja në votim. Dhe, me thënë të drejten, kjo për mua, e besoj se edhe për shumë të tjerë, ka qenë edhe surpriza kryesore. Në Maltëzi ne jemi mësuar që të kemi një dalje të lartë në zgjedhje. Jo në Ulqin, ose në vistet e tjera ku jetojnë pakicët, sepse tashmë ne e dim që gjysmën e popullsisë kemi jashtë vendit, por në nivel të Malit të Zi, dalja gjithmonë ka qenë 60%+. Në varësi të zgjedhjeve, nëse janë parlamentare ose lokale, por në zgjedhjet e ditës së djeshme patëm një situatë që nuk ishte parashikuar asë nga ekspertët në këtë fushë. Bile njëri i prej tyre, Zoti Beshiq, në mbrëm në një emision televizive, pranoj hapta, sa i vetë, jo në basë të sundashve, po a i vetë ka pritur që të paktën dalje të ishte 10% më e lartë. Dhe edhe pse kishte tregues të cilët në një farë mënyre parlajmëruan se qytetarët ishin të lodhur me zgjedhje, përsëri nuk pritej që pjesëmarrjet ishte kaqe ulët, vetëm 56.4%, një dalje që në Maltëzi nuk ishte regjistruar më herët. Dhe ishte pikërisht kjo dalje ulët, e cila solli edhe disa surpriza në fund, kur dolen rezultatet preliminare, të cilat do të diskutojmë pak më vonë, por unë duhet të ndalem pak tek rezultatet e subjekteve të mëdha, ose koalicioneve të mëdha, sepse kemi pasur disa koalicione. Lëvizja Evropa tani, ashtu si shpritej, doli si fuqia parë, koalicioni i saj. Tani u munduan pas spalljes së rezultateve, disa parti e vunë në pikë pyetje atë se sa vota tamam ka marrë Lëvizja Evropa tani e sa partitë tjera rreth kësaj, sepse ato kanë disa subjekte që i përkrahen, por është qartë që ato subjekte janë minore, dhe se mbi 90% e votave i takojnë pikërisht Lëvizjes Evropa tani. Dhe ndoshta 26% është një numër që ato nuk e kanë pritur, ndoshta kanë pritur pak më shumë, sepse sondazhet tregonin që ato mund të shkonin nga 28% edhe deri në 30% të votave. Por në fund, ishte dalja ajo që ndoshta edhe ndikoi në këtë aspekt, që një pjesë e votuesve ose atyre që do të votonin për partitë qytetare të mos ishin të mjaftueshëm të nxitur për të marrë pjesë në procesin e votimit. Dhe Evropa tani me 26% me siguri që do të jetë e kënaqur, por fakti që nuk ka arritur të marrë më shumë se 25 mandate, asa i kryon një problem që ka të bëj me kalkulimet për formimin e qeveris, edhe pse do tjetë forca
e cila me siguri do të marrë mandatin nga presidenti Milatović për të formuar qeverin, do tjetë pikrish spajq, bisedimet nuk do tjenë aspak të leta, për shumë arsye, sepse në loj janë mjaft kalkulime. Dhe do tjenë pikrish bisedimet që do të zhvillohen gjatë kësaj vere, të cilat mund të zgjasin do shodhe në shtator, deri në shtator, që do të na japin një pasqyrë të asaj se çka mund të presim prej tyre. Në anën tjetër, në vend të dytë për nga numri i votave, ishte koalicioni bashk, i grumbulluar rreth Partisë Demokratike të Socialistëve, në të cilin merrte pjesë edhe një subjekt shqiptar. Edhe për këtë do të flasim pak më vonë kur të diskutojmë zgjedhjet, rezultatet zgjedhore në Ulqin, por mendoj që edhe ky koalicion ndoshta nuk ka psuar rënjen që kanë parashikuar disa, por nuk mund të jetë i kënaqur me rezultat, sepse nëse shikojmë numrin e votave që to kanë marrë, krahasuar edhe me zgjedhjet lokale të vitit e kaluar në tetor, del se Partia Demokratike e Socialistëve është në rënje të vazhdueshme dhe është pikë pyetje se kur do të ndalet kjo gjakderdhje e votave, por reforma e paralajmëruar dhe deri në një farë masë ndoshta edhe e kryer në këtë parti nuk është duke dhënë rezultate të duhura. Do të jenë ata që do të vendosin të armën se si duhet vepruar në këtë drejtim, por unë nuk besoj se duhet që të jenë të kënaqur me rezultatin, sepse është një rezultat i cili atyre nuk u jep mundësi reale për të hyrë në bisedime për të formuar qeverinë. Të paktën jo në këtë formë. Në anën tjetër, kemi koalicionin për të ardhmen e malit të zi. Koalicioni rreth Demokracisë së Re Serbe dhe Partisë Milan Knežević, Partisë Demokratike Popullore. Këto dy parti ishin pjesa kryesore e Frontit Demokratik dikur, por që vendosen që të mos lejojnë në periudhën që duke u nisur nga zgjedhjet e djeshme, të mos lejojnë subjektet e vogla që të bashkangjiten pa pasur vota në reale. Dhe mendoj se ky ishte një vendim shumë i drejtë i tyre, një vendim që ato ndoshta edhe kanë pasur kështu si rezultat të sondazheve brenda partijake, të sondazheve që ato kanë pasur në organet e partisë dhe edhe mesazheve që kanë marrur nga këto organe se faktikisht disa parti që kanë qenë pjesë e Frontit Demokratik në realitet nuk kanë vota dhe se nuk duhet që ato t'i mbajnë mbi supe edhe në periudhën e ardhshme. Dhe ato vendosen që të dalin në zgjedhje pa partinë atë Lëvizjen për Ndryshime, e cila nuk e kaloi censusin ashtu edhe si shpritej, edhe pa disa partitë të tjera të vogla, të cilët u detyruan pastaj të formojnë koalicione së bashku dhe përsëri nuk arritën që ta kalojnë pragun dhe e mendoj se ndoshta në këtë formë është dashur që të vepronte edhe Partia Demokratike e Socialistëve. Dhe fakti që nuk ka vepruar tregon edhe një herë se në këtë parti ndoshta nuk janë të interesuar aq shumë për reformë reale, por ose për të mësuar se ku kanë përkrahje reale, por më tepër që të simulojnë reformën, të paraqesin, ta bëjnë situatën thjesht se ato gjithmonë janë fitimtar edhe kur nuk janë. Dhe deklaratat e zëdhënësit të tyre jo vetëm që ndonjëherë janë qesharake, por fyeni edhe inteligjencën, sepse janë gjithmonë të drejtuara në atë kahje që duket sikur e përqeshin votuesin. Edhe jo vetëm votuesin që nuk i voton ata, por edhe votuesin që ju ka dhënë besimin. Kështu që është mirë në këtë parti kur të analizojnë rezultatin e zgjedhjeve, një vëmendje të veçantë ja kushtojnë edhe prezencës së tyre në media, mesazheve që dërgojnë,
daljes në media, asaj çka thonë, sepse nuk është e drejtë dhe si duket edhe rezultatet të tregojnë që është e pafalshme, që votuesit të konsiderohen me inteligjencë të ulët, duke munduar në mënyrë të njëpasnjëshme, dhe kjo si nuk ka filluar ditën e djeshme, në mënyrë të njëpasnjëshme të unisen mesazhet, thu se ti gjithmonë ke dalur fitimtar, dhe në fakt punët po shkojnë për ditë më keq. Në vend që të flitet për rezultatin, të analizohen dobësitë, përparësitë, çka është mësuar nga kjo, në Partinë Demokratike të Socialiste flasin për atë se kanë dalur forcë parë në një këshiq, ose në Tivar, ose në Tivat, ose në ndonjë komunë tjetër, dhe nuk flasin për atë se sa vota kanë humbur gjatë gjithë kësaj periudhe. Nuk është kjo formë komunikimit me votuesin, nuk sjell asnjë gjë pozitive, ndoshta kanë dikën në subjektin e tyre që i kanë mësuar se kështu duhet gjithmonë, por rezultatet e zgjedhjeve tregojnë se kjo nuk pijui. Dhe është mirë që në periudhën e ardhshme të rishikojnë edhe këtë strategji të promovimit të partisë vet. Në anën tjetër, koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi jo vetëm që duhet të jenë të kënaqur, por kanë pasur një rezultat fantastik. Kanë marrë, nëse zgabohem, diku rreth 14% të votave. 14.5%. Do ta shohim se cilat do të jenë rezultatet përfundimtare zyrtare që do të shpallen pritet sonte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe me këtë duket se ato kanë arritur që të marrin 12 mandata apo 13, nuk jam i sigurt, do të shohim. Ato kanë pasur një rezultat që nuk pritej. Me siguri që nuk pritej që të dështonin por edhe kjo përqindje e votave është një sukses i madh për ta. Në anën tjetër, koalicioni i cili ndoshta pritej që të ishte i treti me vota pas Lëvizjes Evropa Tani dhe koalicionit Bashk, ai demokratëve dhe Lëvizjes Qytetare Aksioni Bashkuar Reformist, mori një numër më të ulët se sa pritej. Tani nuk e di se sa pritshin ato, por mendoj se ishte reale që edhe ato të kishin 14-15% të votave, ishte normale që të pritej një përqindje e tillë, por që kjo nuk u realizua. Dhe ato mbeten pak më shumë se 12%, çka atyre nuk ju nep më shumë se 11 mandate, për të cilët me siguri që nuk janë të kënaqur. Kjo edhe për faktin, sepse 2-3 mandate më shumë të fituar, atyre do të kishin dhënë një pozitë shumë më të mirë negociuese për të formuar qeverinë e re, sepse nëse këto, sikur ky koalicion të kishte pasur 2-3 mandate më shumë, atëherë kjo do të thoshte që edhe Lëvizja Evropa Tani, edhe koalicioni Bashkë do të kishin pasur mandate më pak dhe do të kishin pasur më të vështirë që të largonin këtë koalicion nga bisedimet eventuale për të formuar qeverinë e re. Kështu që ndonjëherë 2 mandat ose 1 mandat më shumë më pak ka shumë rol, sidomos në një kohë kur subjektet nuk janë më dominuese, siç ishte dikur Partia Demokratike e Socialistëve, dhe që bisedimet për të formuar qeverinë me siguri do të zhvillohen në mes disa subjekteve. Dhe unë mendoj që kjo si përfundim kjo është gjë e mirë, sepse në periudhën e ardhshme do të kemi ndoshta mungesë stabiliteti, por do t'i detyrojmë në një farë mënyre, si me abstenimin ose me neglizhimin, ndoshta disa të procesit zgjedhor në mënyrë komplet, qytetarët i kanë detyruar dhe shpresoj se do t'i detyrojnë subjektet politike të t'i ndryshojnë disa strategji, të cilët i kanë adoptuar në mënyrë të pashëndetshme këto 10-15 vite të fundit, e që është nënçmimi i inteligjencës së votuesit. Ne në mënyrë permanente si votues përballemi me nënçmime nga ana e politikanëve. Dhe është shumë mirë, edhe kjo mendoj se është gjëja më e mirë që ka ndodhur nga viti 2020, që votuesit në mënyrë permanente e kanë mundësinë, do të ta kenë mundësinë të ardhmen
t'i dënojnë politikanët për sjelljet e tyre të pahishme, do të thoja kështu, ndaj votuesve. Dhe një prej tyre është nënçmimi i inteligjencës së votuesit, duke i përballur ata me situata nga më të ndryshmet. Kemi pasur koalicionin rreth Partisë Demokratike të Socialistëve që i ka mshuar idesë dhe temës së nacionalizmit dhe patriotizmit malezez, temave identitare, dhe për çka dhe ka marrur që i ka për shkak se i ka është fokusuar dhe i ka theksuar të temën në mënyrë të tepruar, është dënuar edhe në zgjedhje. Pastaj kemi pasur edhe Lëvizjen Evropa tani, e cila për shkak të një politike ndoshta populiste, të tepruar populiste dhe për shkak të daljeve të pa menduara mirë të liderit të tyre Miloj Kospajiç në media për të folur për situata të ndryshme. Qoftë për nënshtetësinë kur ishin zgjedhjet presidenciale, qoftë për marrëdhëniet me Koreanë Jugorin Do Kwon, kjo e ka ndaluar ndoshta hovin e saj në që mendohej se mund të ndodhte. Edhe po ashtu kanë potencuar ndoshta në një farë mënyre edhe rëndësinë e disa elementeve që në mal të zi neglishohen ose mundohen që të neglishohen nga ana disa subjekteve të ashtu qytetare, e ajo është rëndësia e ndjenjes kombëtare. Partit të cilët kanë pasur një sukses të jashtëzakonshëm në këto zgjedhje janë pikërisht partitë e pakicave. Dhe nëse e vërejmë me vëmendje dalje në zgjedhje, ajo ishte ullet gjdo kun. Por, proporcionalisht, dalja më e ullet nuk ishte në zonat ku jetojnë pakicat. Proporcionalisht flas. Por, në pikërisht, në zonat ku ato nuk jetojnë. Dhe ku kanë tendenca që të votohen partit ashtu qytetare qytetare. Është duket se nga numrat që partit e pakicave kanë arritur në këto zgjedhje që votuesin e vetë ta motivojnë mjaftueshëm për të marrë pjesë në procesin zgjedhor dhe se janë pikërisht parti qytetare që këtë si duket nuk kanë arritur ta bëjnë në masën që ato pritshin. Dhe tani duke marrë parasysh këto elemente kemi arritur edhe tek rezultati i mirë, jashtëzakonisht i mirë dhe i papritur i subjekteve të pakisa. Partia Boshnjake ka marrë 7 mandat. 7%, me falni, përkthyer në 6 mandat. Tani do thoj dikush, po si ka mundësi që to kam pasur rritje të votave 100%? Kjo nuk është e vërtet. Rritje të votave Partia Boshnjake ka pasur. Por ajo rritje ishte diku 20%, nga 16.000 në 20.000, 20-25%, por në kushte normale, si kur dalja të ishte e lartë, si që ishte mesuar në zgjedhjet e mëparshme, atëherë Partia Boshnjake do të kishte 4 mandate. Por, për shkak se dalja ishte shumë e ullët, atëherë ato përfituan 2 mandate, Partia Boshnjake, kurse një mandat shtes e përfituan edhe listat shqiptare, konkretisht Forumi Shqiptar, i cili po ashtu në kushte normale do të kishte një mandat, dhe në vend që këto parti të kishin 6 mandate si pas daljes e normale, kanë rritur që të kenë 9. Shto këtu edhe partinë e kroatëve, edhe atëherë, del që pakicat kanë arritur të marrë 10 mandate dhe kjo është një ndryshim ose ndryshimi më i madh me domos që kanë sjellur zgjedhje të djeshme. Do të kemi një parlament të Malit të Zi mjaft interesant, mjaft të larmishëm, sepse edhe partitë e tjera, partitë e mëdha, koalicionet nuk përbëhen vetëm nga deputetet e një partije, po janë edhe mjaft subjekte të vogla përbërse,
Kështu që do të kemi një skenë mjaft interesante, do të kemi në periudhën, besoj se në periudhën e ardhshme, do të keni mundësi edhe ju vetë të identifikoni se situata politike në Maltezi ka ndryshuar aq shumë sa ndoshta edhe parashikimet për rezultatet e zgjedhjeve në të ardhmen do të jenë shumë shumë të vështira dhe që ndoshta edhe partitë me siguri, jo ndoshta, por me siguri do të duhet që në periudhën e ardhshme të ndryshojnë mjaft gjëra në mënyrën se si ata i drejtohen votuesit. Unë tani duhet që të ndalem në sjedhjet në Ulqin, konkretisht në zonët ku jetojnë shqiptarët, por konkretisht në Ulqin, të flasim pak për rezultatet që ato kanë arritur, sidomos listat e pakisave, listat shqiptare. Para se të shkojmë aty, para se të diskutojmë këtë, duhet që të ndiqni prononcimet e përfaqësuesve të aleancës shqiptare, tre partive përbërëse, të cilet mbrëm pas shpalljes rezultatet preliminare ishen mjaft të kënaqur me deputetin arritur. Sonte, keni dëshmuar se vërtet jemi pasardhës të Kastriotit. Sot keni dëshmuar se ne i kemi dalë Zot vetes për të vazhduar rrugën e të parëve tanë. Andaj, kjo aleancë sonte, let jetë një rrugë për të ardhmen, për bashkimin e faktorit shqiptarë, se vetëm kështu mund të dëshmojmë dhe mund të punojmë në të miren e pasardhësve tanë, që është rinia mrekullueshme që shumicën i kemi dhe këtu prezente. Pra, duhet vërtet të angazhohemi në mënyrë që e ardhmja tjetë më mirë nga aspekti i të drejtave tona si pakicë kombëtare që jemi në Maltezi. E ardhmja duhet do tjetë edhe më mirë në aspektin e mirëqenjes sonë si pakicë kombëtare. E ardhmja duhet tjetë më mirë edhe në aspektin ekonomik. Prandaj, vetëm me angazhimin në politikë, me angazhimin dhe me ndërshmëri të angazhuar në politikë, mund t'ja arrim qëllimit tonë. Ky bashkim që ishba, kështu e siguraj që nuk do ndahet ma, por vetëm do të shtohet. Këtë e ka tregu vetë dhe pozicioni e votimi sëtë dhe situata kuzina, për të vazhdu dhe për të bashku. Njëherë me fëndëru gjithë aktivistave të gjithë aleancës, nuk pejquim ma subjektet, aleancës shqiptare, të gjithë juve që jeni këtu, gjithë ata që janë këtu, për punën e mirë që është bërë, këtu e në bërë dy fitore. Është fitoria e madhe, e para që aleanca është fitusja dërmuse në Ulqin. Bravo! E dyta, aja që kemi dalë, e pa kësaj prapë pare, që kemi dalë dhe kemi fitu deputetin në parlamentin e Maltezi. Falimderimit i kemi nga zemra dhe shnerë kur populli e vlerëson punën tonë. Ishtë një obligim të kemi bërë që të këthema dhe më tepër. Më tepër, më fuqishëm, më me zemër, më me punë. Unë sonë të e kam thirë dhe e kam uruar. Zoti Gjeloshaj, shpesojmë të kemi tre deputet shqiptarë. E kam uruar kryetarit iniciativës qytetare kroate. Mandatin e tyre të rikthyer. E kam thirë edhe kryetarin e partisë boshnjake dhe ky revolucion i pakicave, ky ndryshim në skenën politike të Maltezi dëshmon qartë vendimin që e kishim të shkojmë në zgjedhje. Tani jemi më të faktorizuar, të jemi më afër njëri tjetrit dhe më të bashkuar. Urime të shqiptarëve, shpresojmë një Maltezi evropian me drejtat tona të përmbushura dhe të sinqerta. Urime, faleminderit të gjithëve. Atëherë rezultati i zgjedhjeve në Ulqin. Nuk pritej që ndonjë parti, ndonjë koalicion jo shqiptar të ishte i pari. Dhe rezultati aleancës shqiptare në Ulqin nuk është i papritur. Normalisht që dikush ndoshta ka pritur më shumë,
votën nga anë tyre, dikush më pak, por mendoj se ato, si pas votave që kanë akumuluar në komunin e Ulqinit, ndodhen aty ku edhe është realiteti, ku ishte realiteti, plus minus, por janë disa subjekte, koalicionet e tjera të cilet me siguri janë të shkënjyer. Dhe një nga këto është pikërisht koalicioni bashk. Koalicioni i Partisë Demokratike të Socialistëve, Socialdemokratëve, Partisë Liberale dhe Unionit Demokratik të Shqiptarëve. Ky koalicion në Ulqin ka marrë vetëm 1600 e disa vota, 1615, do të shohim nëse kjo shifër do të jetë përfundimtare, por me siguri që nuk do të ketë ndryshim të madh. Çka është me plot gojë mund të quhet një disfat elektorale. Ky rezultat i këtij koalicioni tregon se sa është dëmshme që të formohen koalicionet e tilla. Mund të ketë arsye për të bërë koalicione, mund të jenë arsyet për të bërë koalicione mund të jenë të shumtë, por edhe dënimin nga ana e votuesit është duhet të pritet në këtë rast. Dhe mund t'ju kujtoj që në zgjedhjet lokale të vitit të kaluar në Ulqin janë mbajtur fiks pak më shumë se para një viti. Partia Unioni Demokratik i Shqiptarëve me lidhjen demokratike kishin më shumë vota se sa në këto zgjedhje morën Partia Demokratike e Socialiste, Socialdemokratët dhe Unioni Demokratik i Shqiptarëve. Të më thënë, këto ka një diçka që në pikë, nga ana sipërfaqësore duket se e pa kuptimt, por nëse analizohet në thelb, ky është rezultat mjaft real. Është qartë që si votuesit e Partisë Demokratike të Socialistëve për shumë arsye në Ulqin, edhe votuesit e Unionit Demokratik të Shqiptarëve nuk kanë pasur motiv për ta votuar këtë koalicion. Nëse votuesit e Partisë Demokratike të Socialistëve janë të pakënaqur me faktin që për ndryshime që kanë ndodhur në këshillin komunal të kësaj partije, në Unionin Demokratik të Shqiptarëve me siguri që janë të pak naqër me faktin se kanë shkuar në koalicion me Partinë Demokratike të Socialistëve. Dhe me gjithse ky subjekt do të ketë deputetin brenda koalicionit, është një pikë pyetje e madhe në periudhën e ardhshme nëse Unioni Demokratik i Shqiptarëve me këtë rezultat duhet në mënyrë serioze të analizojmë se si do të veprojnë politikisht në periudhën e ardhshme nëse dëshirojnë që edhe në të ardhmen të jenë faktor politik. Nëse vazhdojnë në këtë formë, me siguri që do të përballen me të njëjtin fat që dikur e gjeti lidhjen demokratike në Maltezi, dhe e cila që nga atëherë nuk po del nga ajo vrim e cila hyri vetë në vitet 2000 deri në 2010, dhe e njëjti fat do të apresë edhe Unionin Demokratik të Shqiptarëve nëse nuk gjen metodë ose mënyrë për të dalë nga kjo spirale e veprimeve të dëmshme të cilët kanë marrë në gjatë kësaj kohë. Në anën tjetër, e kemi edhe një koalicion i cili mund të jetë vetëm relativisht i kënaqur, por që me siguri kanë pritur më shumë, dhe ky është koalicioni i Aksionit të Bashkuar Reformist dhe i Demokratëve, të cilët kanë marrë 2800 vota. Unë nuk mendoj se mund të quhet rezultat i keq, por është pikë pyetje se sa janë ato të kënaqur me këtë rezultat. Unë mendoj se nuk janë, mendoj se kanë pritur të paktën mbi 3000 vota, dhe që ky rezultat që kanë marrë pasur në Ulqin është, mendoj, proporcionalisht ndoshta rezultati më i mirë që kanë pasur në gjithë Malin e Zi. Dhe kjo është për faktori dritanit, nuk është faktori, do një faktor tjetër në lojë. Ai ka arritur që, se besoj që nga këto 2800 vota, rreth 2500 të jenë pikërisht të lëvizjes qytetare të Aksionit Bashkuar Reformist, duke marrë parasysh se demokratët
me të vërtetë që në zgjedhjet lokale morën diku rreth 800 vota, por ato në ato zgjedhje nuk kishin kundërshtar të tjerë. Nga radhët votuesve malazez në Ulqin, ose serb, ose të komuniteteve të tjera, por garonin të vetëm në atë pjesë të elektoratit dhe morën në një numër më të madh të votave. Kurse mendoj se fuqia atyre në Ulqin është diku rreth 400 vota reale, dhe që kjo është reflektuar edhe në rezultatin e fituar në zgjedhjet e djeshme. Por vetë në partinë e Dritanit, në Lëvizjen Qytetare Aksioni Bashkuar Reformist, me siguri që nuk janë të kënaqur me këtë rezultat, sepse dalja në koalicione, qoftë fillim i ri vitin e kaluar, qoftë tani me demokratët, edhe një herë i ekspozon partit që janë më të mëdhaja në të koalicion, i ekspozon ndaj dobësive të partnerit, por edhe ndaj elektoratit të vetë, i cili ndoshta nuk është aq i prirur për të votuar vetëm për sytë e ballit, por pret diçka më shumë. Dhe në periudhën e ardhshme, të dy këto dy subjekte, si Lëvizja Qytetare Aksioni Bashkuar Reformist, ashtu edhe demokratët, jo vetëm që duhet të ndryshojnë strategji, por duhet që ta marrin seriozisht faktin se ajo çka ishte, çka nxiste njerëzit për t'i votuar deri në vitin 2020, nuk është ajo që i nxit edhe pas vitit 2020. Dhe unë mendoj se këtu punë më shumë ka demokratët, kurse në Lëvizjen Qytetare Aksioni Bashkuar Reformist, ku më së shumti varet nga karizma e Dritanit, aty ndoshta personalisht do t'i duhej që të ketë një qasje ndryshe. Si duhet të jetë ajo qasje, nuk jam unë personi i cili duhet ta bëj këtë sugjerim ose të jap mendim, por duhet ata vetë të vinë deri në përfundim se çfarë mesazhi kanë marrë nga këto zgjedhje dhe çka kërkon elektorati prej tyre. Sepse është e qartë tashmë se disa veprimet të tyre kohët të fundit nuk janë pritur mirë nga elektorati në Maltezi, jo në Ulqin. Në Ulqin mendoj se Dritani duhet të jetë i kënaqur për krahin që ka fituar, edhe pse ndoshta priste më shumë. Por në nivel të malit të zi, me siguri që duhet të kenë një ndryshim strategjie. E sa i përket Ulqinit, fakti që lideri kësaj partie është pikërisht nga qyteti ynë, e bën atë faktor që dikur nuk ishte në kohën e Partisë Demokratike dhe Socialistëve pikërisht për mungesë pushteti, kurse tani për faktin e pushtetit e ka bërë atë faktor, çka tregon se në zonat ku jetojnë pakicat, pushteti ende luan rol vendimtar. Sepse po të mos ishte ashtu, ose kjo sikur të ishte në gjithë malin e zi, atëherë Evropa tani nuk do kishte marrur më shumë se 10-15% të votave. Por ata me shumë pak pushtet arritën që të sigurojnë një përkrahje masovike. Dhe ndoshta ka arritur koha që subjektet edhe nacional, edhe të tjerë ta kuptojnë se jo të gjitha votat mund të merren me punësime në administratë lokale, ose atë shtetërore, ose me keqpërdorim të resurseve, por duhet të punohet edhe shumë më tepër në aspektet e tjera. Kurse partitë shqiptare, lista shqiptare, ka një problem edhe më të madh, përveç se numrat nuk shkojnë në favor të tyre, e kemi pasur rastin e Gusisë, Plavës, ku numret e shqiptarëve për çdo ditë bijin, kemi edhe, jo vetëm atje, por edhe në vitet e tjera, por ndoshta atje në një me ritme më të shpejta, nuk u shkon për favor as politika e subjekteve shqiptare, e cila shpesh nuk korespondon me nevojat elektoratit. Dhe duhet, por pa tjetër që të ketë ndryshim, por është një pikë pyetje se sa janë të gatshëm ata
që ta pranojnë se për këtë ndryshim edhe ka nevoj. Rezultati zgjedhjeve në disa zona ku jetojnë shqiptarët e tregon këtë hap qartës. Ta marrim për shembull zonën e komunën e Tivarit, zonën e Krajës. Dhe në Tivar, në zonën e Tivarit, në komunën e Tivarit, partit lista shqiptare, nëse nuk gaboj, njëra listë, Alianca Shqiptare ka siguruar 253 vota, ndërsa Forumi Shqiptar 133 vota. Dhe ky rezultat, ku këto parti në komunën e Tivarit, e cila këzon ka një popullsi shqiptare, kanë marrë më pak se 400 vota, nuk mund të cilësohet rezultati mirë. Nuk mund të cilësohet rezultati mirë për asë njërën e asë të dyja bashkë. Çka do të thotë se shumica dërmuese e votave shqiptare në këtë komunë kanë shkuar për partitë qytetare, malazeze, tashtu qytetare, si do që t'i thrasim, dhe jo për subjektet nacionale shqiptare. Edhe, çka është interesant, se edhe partia Boshnjake në këtë komunë nuk ka pasur rezultat të mirë, nuk është reflektuar rezultati mirë i pjesëve të tjera ku jetojnë Boshnjakët, dhe duke parë këtë, fillova që të analizoj edhe numrat të komunën e Ulqinit. Dhe me del të pak në kështu duket se partitë shqiptare nuk kanë pse të jenë të knaqura as me rezultatin e arritur në komunën e Ulqinit. Edhe pse festohet, nëse analizojmë të dy listat, kanë pasur në komunën e Ulqinit, kanë pasur diku 4.200-300 vota, çka dikur në vetëm në komunën e Ulqinit i merr të një listë. Nuk e di se sa vota kanë qenë te Unioni Demokratik të Shqiptarëve, thashë edhe një herë, dalja në këtë formë nuk ka se si mund të quhet diçka normale dhe rregull. Nuk e di sa mund të jetë kontributi i Unionit Demokratik të Shqiptarëve në koalicionin bashk, por me siguri që nuk mund të jetë më i madh se 1000 vota në këtë nuk besoj se është edhe aq, sepse do dilte pastaj që Partia Demokratike e Socialistëve ka pasur vetëm 600 vota ose edhe më pak. Dhe numri i akumuluar i tyre, sido që ta marrim, del shumë i ulët. Dhe fakti që ne kemi marrë tre mandate, nuk duhet të na gëzojë në atë mas, sa të mendojmë se tani në rregull ne jemi rikthyer, kemi rikthyer besimin e popullit. Jo. Partitë e pakicave nuk kanë listat shqiptare nuk kanë rikthyer besimin e popullit. Thjesht kanë përfituar nga mungesa e besimit të atyre që votojnë partitë qytetare për të marrë pjesë në procesin zgjedhor. Dhe kjo është ajo gjëja negative në pozitivitetin që ndodhi me daljen e ulët, nga të cili ne përfituam vërtet një mandat më shumë, por vota më shumë nuk janë përfituar. Dhe në periudhën e ardhshme duhet që edhe partitë shqiptare të analizojnë se pse një pjesë e konsiderueshme e faktorit e votuesit shqiptar nuk ka besim në politikën e tyre. Dhe kjo do të jetë një detyrë shtëpie për ta, sepse duke i parë se si ndodhin proceset zgjedhore në Maltezi, ka shumë mundësi që në vitin 2024 të kemi zgjedhje tjera lokale në Ulqin, sepse e dim se pushtetet lokale kur përbëhen nga 5, 6, 7 parti, shpërbërje ose problemet janë mund të ndodhin shpesh, prandaj që të mos kemi rastin përsëri që në fund të ankohemi se dikush na ka bërë dëm ose nuk na ka bërë keq, ata duhet që të
ulen dhe të shikojnë mundësit se si ta rikthejnë besimin, sepse është e qartë që votuesit nuk kanë besim. Nuk e di nëse është problemi tek liderët, nuk e di nëse është problemi tek strukturat partijake, nëse është tek mesazhet, mund të ketë disa, mund të jenë të gjitha këto, mund të jenë disa prej tyre, mund të ketë edhe faktorë të tjerë, është e qartë që votuesit nuk kanë besim tek partit, tek politika e subjekteve shqiptare. Dhe se cila do të jetë mënyra për të dalë nga kjo, është përgjigja për të arritur dhe mënyra për të arritur një rezultat më të mirë. Unë nuk pres që kjo të ndodhë, fatkeqësisht, sepse gjithmoni kam konsideruar subjektet politike që gjithmonë anojnë nga ana interesave sese nga ana e parimeve, dhe kështu është, ja, e kanë treguar ato vetë, e kanë dëshmuar, por, si duket, fatmirësisht, votuesit ndoshta do të jenë më të prirur dhe më të drejtë edhe më të drejtë për drejtë, por edhe më të lirë që në periudhën e ardhshme t'i dënojnë pikërisht për shkak të këtyre mungesave që kanë. Dhe duket se në të ardhmen do të jenë pikërisht partitë, të cilat nuk kanë ndoshta struktura të mirëfillta partijake, por që janë të besueshme do të kenë përparësi ndaj atyre që janë të organizuara mirë. Por përsa, dhe nëse do të jenë sezonale, siç tha në një mesazh lideri i forumit Nik Gjeloshaj, kjo është vështirë që të parashikohet, por edhe nëse ndodh kjo gjë, kjo përsëri do të jetë mund të konsiderohet pozitive. Sepse nuk asgjë të keqe nuk ka në skenën politike nga largimi dhe dalja në skenë e subjekteve të reja. Unë mendoj se ndoshta edhe një prej mënyrave për të dalë nga kjo krizë është pikërisht largimi dhe dalja në skenë e largimi i subjekteve të vjetra e dalja në skenë e subjekteve të rinj, qoftë përmes riorganizimit ose qoftë përmes fikjes dhe regjistrimit. Dhe më thanë, nuk është e qartë që në populli në Maltezi nuk vuan shumë në nostalgia, nuk voton aqë shumë në nostalgi, të pak të njo këto vitet e fundit, sepse për ndryshe nuk do të kishim situatën që Evropa tani e formuar para një viti të edilte subjekti me i fort. Dhe kjo ndoshta në të ardhmen do të shtyjë edhe njerëz të tjerë të rinj që me organizime të ndryshme të dalin dhe të japin, dhe të mundohen që të japin kontributin e vet. Qoftë tek subjektet qytetare, qoftë tek partitë nacionale. Mendoj se kjo është një përmbledhje e shkurtër e asaj që ndodhi dje në zgjedhjet parlamentare. Do të kemi mundësi përsëri të bisedojmë edhe besoj se edhe me të ftuar të tjerë në studio për të biseduar lidhur me efektet që këto zgjedhje do të kenë në skenën politike në Maltezi, pak më gjerësisht, por edhe për kahjen që duhet të marrin sidomos subjektet shqiptare në mënyrë për të përmirësuar rezultatin e tyre, sepse në mandate ato me të vërtetë që kanë pasur rezultat të mirë, por në vota jo dhaq. Dhe shpresoj që këtë mesazh do të kuptojnë edhe ata edhe do të punojnë në mënyrë që të jenë më të besueshëm për votuesin. Jo vetëm të tërheqin javë në fundit, apo muaj në fundit, me premtime, ose vetëm me punësime, por të tërheqin me vullnetin dhe angazhimin e tyre të drejt për të ndihmuar qytetarin dhe komunitetin në mënyrë që ato të jenë të kënaqur me votën dhe besimin që ju kanë dhënë politikanëve. E di që kjo është në realitet shumë e vështirë të realizohet, por votuesit duket se janë më shumë se asnjëherë, të paktën në Maltezi, janë të prirur që nëse nuk e dënojnë partinë politike me votë, atëherë ta dënojnë duke qëndruar në shtëpi. Natën e mirë.